më shqetson fakti që më shumë vëmendje kanë debate politike, që sigurisht kanë vëmendjen e tyre dhe duhet kanë vëmendjen e tyre, por debatet politike apo debatet të cilat jo gjithmonë krijojnë një progres në shoqëri apo në ekonomi, marrin shumë më tepër vëmendje në media, sepse është më lehtë për të gestionuar, sesa debatet që lidhen me temën që po flasim. Unë mendoj që gruaja nuk është vendosur akoma në fokus as të medias, siç duhet. Unë ju falenderoj për këtë nisëm, sepse mendoj që kur flasim për barazin gjinore, ne duhet flasim për të gjithë proceset të cilat sot kanë ndodhur, po që duhet të ndodhë dhe duhet jetë një cikël emisionesh në fakt, që mund të bëj bashk gazetar, mund të bëj bashk përfaqësues qeverisë, të shoqërisë civile, sepse shoqëria civile ka një zë shumë të fortë në këtë proces, apo përfaqësues të pushtetit lokal, sepse ne harrojmë që në pushtetin lokal ka një përgjegjësi shumë më të shtuar në raport me barazin gjinore dhe gruan në aspektin social dhe ekonomik. Nuk janë të gjithë proceset që ndodhin qeveri apo të gjitha proceset që ndodhin parlament. Në nivel lokal ka një zë që duhet të jetë më i fortë. Dhe shpesh të gjithë flasin për një rrugë. Flasim për ndryqim, por nuk flasim për këtë temë. Dhe mendoj që roli i medias, por dhe roli i të gjithë përfaqësuesve të pushtetit qendror ashtu dhe lokal, duhet të jetë më i shtuar. Ndërkohë që debatet politike sigurisht zënë dhe okupojnë pjesën më të madhe.